Manastiri u jep lajmin e mirë, familjarët mund të shohin pacientët e shtruar në spitale. Një lajm i mirë është dhënë nga ministra Manastiriu për familjarët e pacientëve të prekur nga COVID-19 të shtruara në spitale. Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastiriu ka bërë të ditur se që prej ditës së sotme spitalet COVID do të pajisen me disa tablet ku pacientët e infektuar dhe të shtruar të mund të shihen me familjarët e tyre. Lajmi i mirë është dhënë gjatë një takimi me familjarët e pacientëve të shtruar me COVID-19 në pikën e informacionit të ngritur pranë spitalit infektiv. E mirë kuptoj që ju doni të komunikoni, që SUT ka vendosur një rregullore dhe në këtë mekanizëm jemi duke përmirësuar, qoftë nëpërmjet administratorit të spitalit, qoftë nëpërmjet koordinatorëve me pacientin, qoftë nëpërmjet psikologëve, të cilët janë aty dhe do shërbejnë gjithashtu dhe për të bërë lidhjet direkte nëpërmjet tabletave që ne kemi vënë në dispozicion, pikërisht për të përmirësuar komunikimin. Kjo është një mënyrë lehtë dhe shumë e shpejtë për të komunikuar dhe për t'i vendosur në kontakt familjarët me pacientët dhe patjetër që edhe ju qetësoheni. Tabletat do të shpërndahen në të gjitha spitalet COVID, ka thënë Ogerta Manastiriu.